30 gushti i këtij viti shënoi 80 vjetorin e çlirimit të Pogradecit nga pushtuesit nazifashist. Në ndër të kësaj date të rëndësishme për qytetin u zhvilluan omazhe dhe një aktivitet për kujtimor. Pjesë e omazheve krahas figurave lokale ishte edhe kryetari i Këshillit Qarkut Korç, Zoti Erion Xhipi. Për zëvendës kryetaren e bashkisë Sentilagusho, kjo ditë na sjell në vëmendje heroizmin e atyre që dhanë jetën për lirinë e Pogradecit dhe Shqipërisë. Ishte pikërisht obligat me trimat dhe trimëreshat e saj që çliruan Pogradecin në 30 gusht. I përjetëm qoftë kujtimi i të rëndëve të kësaj brigade dhe lavdit të gjithë ata që luftuan për çlirimin e Pogradecit. Ndërsa kryetari i Këshillit Erion Xhipi e vendosi tekstin tek ajo se çfarë duhet bërë për të tilla ngjarje që na ngjallin krenari dhe se si ato duhen përcuar tek brezat e rinj. Kontributi i gjithë rajonit në luftën nasionale shqiptare ka qenë i jashtëzakonshëm. Dhe sakrifica njerëzore ka qenë e jashtëzakonshme. Unë prapë i kthem pyetjes, ne çfarë jemi duke bërë? A duhet të bashkohemi me kontributet tona që të bëjmë një vend më të mirë, më të jetueshëm, të ketë mundësi më shumë për të rinjt, që ato statistikat që i pam pas 10 viteve të kemi një nivel tjetër, dhe të, si që mbulemi sot me atë pjesë të historisë që e pozicionoj Shqipë, ne të kemi mundësi për brezat e ardhshëm të kemi mesi të mburemi. Pjesë e këtij 80 vjetori ishte edhe një ekspozitë e çelur në bashkëpunim me drejtorinë e përgjithshme të arkivave, e cila sillte në vëmendje momente kyçe të luftës antifashiste nacional-qlirimtare në rrethin e Pogradecit.